تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Sallallahu aleyhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam e tëslimen këthira e më bërët. E gjithë lavdiaj të akun vetëm Allahut, ataj lavdrojmë dhe ishprejhim lavdi, prej ti kërkojmë dim dhe prej ti kërkojmë falje, kërkojmë brojtet e ka Allahu nga keqeja e e thonë dhe nga vekrat tona të këqia, ka u dhëzën Allahu nuk ka ushqe dhe vjonë dhe ka dhe vjonë Allahu nuk ka ushqe u dhëzën. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e Tij dhe të gjithë shokët e Tij, si dhe të gjithë ata që i ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë ti i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë posa sa që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je gjithditur i, i, i urtë, O Allah na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturin. Vëllezër të dashur, vazhdojmë me shpjegime ose komentime rreth poezisë së Sheikhut të nderuar dhe imamit të madh, dietarit të madh të tafsirit Sheikh Abdul Rahman ibn Nasir al-Sa'di. Allahu mëshiroft. Poezinë e quajtur Menhejul Haq, في العقيدة والأخلاق .まあ إذن روغا أتفرتيتس نا تشوستيت ذا مرالي تسسيليس ذا لدزوام فارجت رحمه الله كثن فيا سائلا عن منهج الحق يبتغي سلوك طريق القوم حقا ويسعد تأمل هداك الله ما قد نظمته تأمل من قد كان للحق يقصد نقر بأن الله لا رب غيره إله على العرش العظيم ممجد ونشهد أن الله معبودنا الذي نخصصه بالحب ذلا ونفرد فلله كل الحمد والمجد والثناء فمن أجل ذا كل إلى الله يقصد كتابة فارجة كثان o ti që pyet për rrugën e së vërtetës, duke e kërkuar që ta ndjekësh rrugën e njerëzve të mëparshëm me të vërtetë dhe ti je i lumtur. Analizoj ose e, medito Allahu të zoft për këtë vargje që i kam shkruar me analizë të ati që ka osynim të arritë të këvërteta. Ne besojmë ose miratojmë se përveç Allahut, zot tjetër nuk ka, aja është i adhuruari, që që ndronë madhëstor dhe është i madhërisëm. Dëshmojmë se Allahu është i adhuruari jynë, të cilin e veqojmë me dashuri, me përullësi dhe të më me dashuri dhe përullësi e veqojmë pra Allahu të i përket e gjithë lavdia dhe madhështia dhe levdatat dhe për këtë shkak të gjithë tek Allahu drejtohen ose mbështeten. Për këto pesë vargje folëm me atë që na ka lecu Allahu subhanahu wa ta'ala që të komentojmë dhe ta afrojmë kuptimin e tyre, sepse me rëndësi, do të them, është të kuptohet dhe të dihen argumentet e Kuranit dhe Sunetit në lidhje me këtë fjalë. Kur i marrim librat e dietarëve, në thot kjo le të jetë një dobi jashtë temës, ta kemi parasysh se kur i marrim për bazë librat e dietarëve që ti shpjegojmë në akide ose në çështje të tjera të islamit, nuk do të them se e ndjekim me fanatizëm atë dietar ose nuk do të thotë se ai ka sjell diçka rregulla të cilat ne duhet më u përmbajt, që të quhemi se jemi në rrugën e tij. Por është se djetari ka përmbledh kuptimet, të më thënë pas arritjes diturisë të gjerë dhe kuptimit të thellë, i ka përmbledhur në disa fjalë të shkurta, ato kuptime që duhet t'i hullumtosh në për Koran dhe Sunet. Prandaj, ndaj, një fjali edhe komentojmë atë duke i siel argumentet, që ta kuptojmë se kjo është rruga e drejtë. Më thënë është diska që është e qartë, po kërkon përkujtimë. Në vazhdim ka thon në vargun tjetër, tu se bihu hul emlaku vel ardu vë sema, vë kullu, vë kullun, ose kullu gjemi il khalqi haqqan vë të ahmedu. Më thënë Allahun e uh, lartësojnë me të sbih, më thënë me laiket, dhe toka, edhe të gjithë se cila kryes me të vërtet e lartësojnë dhe e uh, falenderojnë ose e lafdrojnë. Uh, fjala tu sebbihu ose sebbaha yusbihu në gjuhën arabe që do ta hasni në Kur'an sebbaha lillahi ma fi s-samawati ma fi l-ard ose tu sebbihu lahu s-samawati deri në të ajetit kjo do të thonë që me me lartsu Allahun duke duke e shprehur pastërtinë e Allahut dhe distancimin e Allahut nga ajo që ja kanë mveshur mos besimtarët. Do të thonë cilësi ose fjalë që i mveshin Allahut mos besimtarët ose kriminalt ose të devijuarit, do të thonë ato që ja mveshin që janë cilësi të mangësisë. Do të thonë thonë se Allahu e harron për shembull ose ka fjetur ose ose ka fëmijë Allahu na ruajt. Domethënë gjitha këto fjalë Pra Allah ka lartësu vetë vetën e ti në Kuran edhe për nga meri sallallahu në nësërim në hadithet shumëta. Dhe kjo është, kjo është kuptimi i fjallës të sbif, edhe kjo është, dhe më thonja, e dhikrit, kur themi subhan Allah, dhe thonja, i lartësuar dhe i pastër është Allahu nga gjdo mangësi, dhe më thonja, i pastër dhe i lartësuar, dhe nuk i përshkruhet ati as një cilësi e mangësis, ose as një e med. Kurse hamd, është me të njëjtin kuptim, do të por në drejtimin tjetër, thot lavdi edhe lavdat për Allahun me të gjitha cilësitë e përsosmërisë. Dhe çdo gjë, do të thonë, cilësitë e përsosmërisë janë absolute për Allahun subhanuhu teala. Pra ka thënë tu sabbihuhu al amlaku wal ardu was sama, do të ose e gjithë mbretëria, varësisht cilën fjalë ka pas për qëllim, Dhe më thanë në që egziston, me laiket, toka, qieli dhe të gjitha krijesat, u akullu, gjemi khalqi, dhe thënë, të gjitha, të gjitha kryesat, ose së cila kryes, haqqan, dhe më me të vërtet e lartësojnë Allahun dhe e lafdrojnë, i, i, i japin, dhe thënë, i shprejhin hamd, edhe i shprejhin të sbif. kjo është, kuptohet e marrë nga fjalët të Allahut, ka thënë Allahu i lartësuar, tu sabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal-ardu wa man fihin. Do të thonë Allahu e lartësoi, e pastroi, do të thonë me kuptimin se e shprehin pastërtinë Allahut nga tmetat, qiejt, shtat qiejt dhe toka dhe çdo gjë që ka në to. Do të çdo të gjitha krijesat, të gjitha që janë në tokë ose në qiej. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi dhe nuk ka gjë që nuk e lartëson Allahun dhe nuk e lavdron ata. Dhe më thon, të gjitha kriesat, gjithë të gjithë që eksiston, i bajnë Allahut të sbih dhe hamd. Walakin, la të fkahune të sbihahum, mirë për ju nuk e kuptoni të sbihun e tyre, inna hu kana halimen ghafura dhe Allahun është e, uh, i gjithë dhe i gjithë uh, dhe falësi dhe, dhe është i butë ndaj krijesave të ti dhe ndelin fund të kuptimeve të këtyre dy emrave. Pra ka thënë kjo është e qartë në Kur'an, edhe në hadithe, argumente se nështë dhe gjë i bënd të sbihë Allahut, ka thënë haqqan, dhe më thënë me të vërtet, dhe të me, me fjalë, pra të gjitha krijesat thonë Subhanallah, dhe të nuk është, si të thonë disa, se qëlimi, ose kuptimi i këtyre është të sbih me gjendjen. Dhe më thonë, kur të ashohësh, ishe kryesat dhe renditjen e tyre dhe sistemin absolut të sakt, dhe më thonë, kjo është lartësim për Allahun, se Allahun nuk ka të mejta. Nuk është kjo qëlimi, dhe më thonë, qëlimi, kjo, pa të se është e vërtet kjo, mirë po qëlimi i kësaj është se e lartësojnë Dëmë thënë, me të vërtet, dhe më me fjalë. Pra thonë, subhanë të gjitha kriesat. Zdo gjë që eksiston, dhe më thonë, me, me fjallë, pra, e lërëconë Allahun në subhanë Edhe sahabët, rrëdhe Allahu anë, kanë pa disa prej këtyre argumenteve të Allahut. Dhe më thonë, i kanë kan pa, i kanë i kanë kuptu me shqisat të tyre, jo, do thotë vetëm kuptim më ndorë, kanë pa gurt në dorën e pengamerit sallallahu a nësëm, që kanë pa të spih, kanë thonë, subhanë Edhe atja u e ka mundësu Allahu sahabëve që ta digjojnë, të më thënë të spihun e guralecave në dorën e pengamerit sallallahu aleyhi wa sallam, si që ka transmitu bezari do të thonë nga Abu Dharr radhiyallahu anhu hadithi që është i saktë. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inni la a'rifu hajaran bi Mekka kana yusallimu alayya. Do të thonë di një gur në Mekë i cili më jep të selam. Do të ku ka kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë selam edhe do thotë të gjitha krijesat, domethënë me fjalë të vërtetë, i bëjnë të spihë Allahu dhe me gjendje në tyre, dhe më thën, vet, anali, nëse i analizon njeriu krijesat, kjo i, i jep njeriu, u, të rezultant të dhe thën, me të spihë. Ka thënë Sheikh Muhammed Amin Shankiti, Shiroft, thot, e Shankiti, Allah e Mëshiroft, thëtë, e vërteta, dhe më thënë, si pas argumente vashtë se, të spihu i, maleve edhe i shpesve me Davudin, që që ka thënë Allahu në Kuran, pra në të fësirin e këti ajeti e, se kodrat ose malet kanë bëtë të zbih bashkë me Davudin, a.s. edhe gjithashtu shpesët. Ka, thot pra Muhammed Emine Sënkiti, kjo është të sbih hakiki, dhe më thënë me të vërtet, kanë thonë, subhanallah, pra nuk është vetëm e, e, tyre të e, Uh, sepse thot Allahu u jep krijesave mënyra ose shqisa me të cilat ata e shprehin të spihin, mirë po njerëzit nuk e din këta, dhe më thanë këtë uh, realitet, se ka thënë Allahu, wa immin shejin illa ju sebbihu bi hamdi hi, la killa të fkahune të spiha hum. më thanë gjithë gjithë që egziston, i ban të spiha Allahut dhe i shpreh lafdi Allahut, të spih dhe hamd, تسبيح نتولى جوزنا الله وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار مثلا كور وسكنج ريتسي دالن وسلاسن وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء هذا كورن وإن منها لما يهبط من خشية الله هذا nga frika ndaj Allahut. Edhe gjithashtu ka thënë Allahu inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, do të thonë ne u kemi ofru kët amanet, do të thonë amanetin e bartjes urdrave dhe ndalesave. U kemi ofru qiejve, tokës dhe maleve. Fa e bejnë e njëhmilnëha, wa ashfakënë minha, dhe ata nuk pranuan ta bartin, edhe u friksuan prej këtij amaneti, u hamala insan, edhe e barti njeriu, innahu kana zaluman jahula, do të thotë njeriu ishte i padrejt dhe ignorant. E, gjithashtu është në transmetuar në Sahih bukhari se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas një një trung, një cung, domethënë ku ka hipur për ta mbajtur hutbën, dhe pastaj sahabet kanë thënë ti bëjmë një mimber për nga merit sallallahu në sërmë dhe i kanë bërë mimber prej guri edhe kanë lërgu atë cungun dhe e kanë dëgju njerëzit duke qa dhe më thënë sahabët e kanë dëgju atë drurin duke qar nga përmalimi për për nga merit sallallahu në sëllem dhe thënë gjitha këto janë argumente se të gjitha krijesat flasin edhe madje edhe këto të ngurta, do të thon krisa të ngurta kanë të spi edhe hamd që i bëjnë Allahu subhanahu wa taala, do thot realisht. Edhe në përgjithësi të dietar të sunetit, do të thon ka rregull që kur të vjen kur, kur të vi një tekst në Kur'an ose në Sunet, nuk lejohet të komentohet me kuptim tjetër përveç atij kuptimit dukshëm përveç se me kurtket kë, kë, argument që ta bën obligim të ndros kuptimin. Domethënë ka fjalt kur thuhen kanë kuptim kuptimin e parë si thuhet, i, i parë që i vjen ndërmend njeriu. Edhe nuk lejohet që të largohet, të mahohet ky kuptim i parë, përveç nëse ka argument të prerë në Kur'an ose në Sunet që është obligim të largohet ky kuptim i parë. Pastaj thot autori tanazzaha an niddin wa kuf'in wa mumathilin wa an wasfi bin nuqsani jalla al muwahhadu. Do thot tanazzaha pra është i pastruar, i lartësuar, larg tmetave. Domthon dhe është i pastër nga uh, ortaku, ose i barabarti, ose i njashmi me ta. Pra Allah nuk ka ortak, ose nuk ka rival, dhe më nuk ka dikan që është i barabart me ta, ose i krasueshëm me ta, edhe nuk ka dikan që është i njashmë. Dhe gjithashtu është i pasër anë wasfidhin nëksani nga cilësit që kanë mangësi, të më thënë vetit të cilat përmbajnë mangësi, gjellël muahadu, dhe më thënë i madrishëm është i vetu i vetuari subhanahu wa taala do të thonë që veçohet me adhurim do të thonë këto fjalë gjithashtu janë në Kur'an edhe në sunet do të fjala nid që do të ortak ose ose rival rival do të nidun niddun që është shumë si endad ka thonë Allahu fala tajalul lillahi endadan do të thonë mos i bëni Allahut e, ortak apo rival wa antum ta'lamun. Kur e dini që Allahu është në rububie, dhe më thënë, mos i bëni ortak në uluhie, kur e dini që Allahu është një i vetëm. Edhe kuf, ose kufu unë, dhe më thënë, që Allahu nuk ka të dikan që është i barabartë me ta, si ka thënë Allahu, u elemje kullehu kufu unë dhe me, me Allahu nuk është i barabartë, ose i krahësueshë maskujt, e askushë, dhe gjithashtu ka thënë mumathil këtu do të thonë i ngjashëm pra nuk i ngjet askush Allahu subhanahu wa ta taala nuk ka krijes që ka ndonjë ngjashmëri me Allahun e lartësuar si ka thënë Allahu leysa kemithlihi shay'un do të thonë si Allahu nuk është asgjë të të që e, të paramendosh madhëri dhe përsosmëri, Allahu është mbiat, të më thënë është më më i madh dhe më i përsosur. Edhe nuk është ashtu si e ka paramenduar njeriu. Do të thon vetëm nëse imagjinon. Lere më, do të thon me diçka që sheh ose dëgjon, do të thon nuk ka të krahasueshëm edhe nuk ka të ngjashëm me Allahun subhanahu wa ta taala. Nuk i nuk është i barabart ose nuk është ortak me Allahun askush prej krijesave ti, të tij në asnjë prej veçorive të tij subhanahu wa ta taala do të nuk mundet me nuk lejohet të mendoj njeriu për të barabart me Allahun krijim ose në sundim ose në dituri ose ndigjim ose do të çdo gjë që është cilësi e Allahut nuk i kraso nuk krahasohet askush me të. <clears throat> dhe gjithashtu ato që janë cilësi të krijesave nuk lejohet që me to të, të krahasohet Allahu. Do të thonë siç është bashkësortja ose fëmia, ose ortaku, ose ndihmësi, ose ndërmjetës pa lejen e tij. Sepse të njerëzit kur ndërmjetëson dikush, do të thonë ndërmjetëson pa lejen dhe pa diturin e atij tek i cili ndërmjetësohet. Do të thonë nëse shkon te pushtetari ose te dikush që ka ndonjë autoritet, njeriu shkon edhe fillon ndërmjetësoj për dikan. Dhe ky është gabimi dhe devijimi që kanë bërë mushrikët, që kanë krahasu Allahun me njerëzit. Edhe kanë thënë ti lutemi, do të thonë krijesave të tjera, të cilat ndërmjetësojnë tek Allahu. Mirpo nuk ka mundësi me ndërmjetësu dikush tek Allahu për vetë se pasi ti jap leje Allahu. Dhe Allahu i jep leje atyre me të cilët Allahu është i kënaqur, që ndërmjetësojnë për ata me të cilët është Allahu i kënaqur. Do të thonë që janë vetëm njerëz të tauhidit. Edhe gjithashtu nuk ka Allahu mik, do të thonë nga nevoja, wa laysa u wa lam yakul lahu waliyun min al min al-dhull. Pra Allahu nuk ka mik nga nevoja. Do të Allahu ka mik, miç, do të thonë për nderim të tyre. Do të thonë siç e ka bërë Allahu mik Ibrahimin alayhis salam dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasalam. Khalil, do të thonë mik i veçantë, i veçum. Dhe eulia të tjerë miqë, dhe më thënë, të dasur, të Allahu, Pra Allahu i afron dhe i miqëson për t'i ndëruar dhe për t'i shpërblyer, jo për nevoj. Në kështu, dhe thënë, Allahu është i pastër dhe i shend dhe i lartësuar, nuk i nxet ati asgja. Dhe thënë, këtu është njëherë një pastrim, ose të nëzi, apo të sbih, njëri është në këtë kuptim. Dhe tjetëri është, gjithashtu, si ka thënë, wa anë wasfidhin nukësani, Në realitet të përmenda të dyja, dhe më thanë, nuk lejohet të krasohet ndë ose të barazohet dikush prej krijesave me cilësit e Allahut. Dhe nuk lejohet të i përshkruen Allahut mangësi, dhe më thanë të i përshkruen cilësit të krijesave. Dhe më ose emrat kryesave, si që e që uen kryshtert atë Allahun s'panotala, i lartësuar ose Allahun nga kryesave nga ky emërtim edhe i përshkruen Allahut bir, do të thënë edhe atëher bashkësor të këtu me Gjitha këto janë cilësi të mangësisë. Dhe Allahu ka përmend të, të dy aspektet. Edhe ka thonë wa khalaqna as-samawati wal arda wama <coughs> baynahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Do thonë që më, më krijuar qiell dhe tokën brenda 6 ditëve dhe nuk na ka prekur asnjë lloj lodhje. Dëmë thënë kriimi për Allahun nuk është i lodhëshëm Edhe nuk ka nevoj për pushim, Sepse ehlul kitab kanë thonë që Allahu i ka kriju Dëmë thënë këtë, kjo është e vërtet Që Allahu i ka kriju që i dhe tokën brenda 6 ditve Mirë pa ata kanë stu se ditën e stat ka pusu Allahu Dëmë thënë është së lodhur nga lodhja Edhe për këtë shkak, dëmë thënë ja kanë përskrytë Allahut të këtë cilësitë mangësisë Pre cilës Allahu është i pastër edhe në Kur'an, do të thonë ka mohu kët shpifje. Dhe gjithashtu ka thënë Allahu, "Wa ma rabbuka bi dhallamin lil 'abid." Do Zoti yt nuk u bën padritsi robërve. Ka thënë, "Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay." Do për Allahu nuk është e pamundur asgjë. Pra nuk ka ndonjë gjë që e bën Allahun të thotë që mos mund ta bëj. Atë si ka thon, si thon njerëz të devijimit, edhe njerëz që nuk e madhrojnë Allahun, që thon diun një mi çështje që nuk mund t'i bëj Allahu ose fjalë të ngjashme, i larcuar është Allahu nga ato që i thon kriminalet. Edhe pastaj e mërtohet sikur është do të thon thirrsi më i si madh për Islam. Në ko, ndërkohë që nuk e zbaton fjallën e Allahut, më ma kënë Allahu li ju gjizahu min shëj, Do të thonë për Allahun nuk është e pamundur asgjë. Gjithashtu ka thënë Allahu, "Wa ma kana rabbuka nasiya", do thotë Zoti yt nuk harron. Dhe argumente të tjera, do thonë gjitha këto janë pra kur i lexojmë këto, të dimë se janë tenzi, do thotë pastrim ose lartësim që, që ka kuptimin fjala subhan subhanallahu dhe në përgjithësi si rregull do thotë që Allahun e pastrojmë nga gjithdo veti që është e kundërt me cilësit e ti të përsosura. Dëmë thonë gjithdo gjë që Allahu, me cilën Allahu e ka përshkru vetin e ti, e kundërta e saj është mangësi edhe e mohojmë atë të kundërtën. Edhe dëmë thonë gjithdo gjë që është në kundërthanje me përsosmërinë e cilësive të më thonë, e, e mohojmë veç e veç se cilën cilësi që është pëhu e kunder tanë. Të më thonë, për Allahun pëhojët, për që e mullë që është gjithë dëgjuesi, pra mohojët e kundërta që është, që nuk, nuk eksiston ndë një zësën, ndë një fjallë, ose diçka që nuk e digjon Allahu, ose gjithë shikuesi e kështu më radhë. Edhe, gjithë cilësi tjetër, që nuk kupton munges në përsosmeri, si që është gjumi, për shembul, ose lodhja, ose vdekja, ose mosdija, ignoranca, pra, apo padrecia, ose harresa, kështu me radhë, ose se, dëmë thënë, nevoja për ushqim, ose për furnizim, dëmë thënë, gjitha këto janë cilësit mangësis. Edhe disa prej krijesave, dëmë thënë, kriminel, ja kanë përshkru këto, Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ka thënë shekhu l-islami bën temje, rahimahullah, që e, Allahu pra është i pastër nga gjdo mangësi e cila është në kundrështim me përsosmerin dhe është i, pas, i pastër nga egzistimi i të njashmit me Allahun, dikush, të më thënë dikuj që i përngjet Allahut në cilësi edhe të gjitha të më thënë gjitha kuptimet e pastrimit të nzihut ose të sbihut, të më thënë këthehen në këto. Pra, mohimi i gjdo cilësie që e kundrështon për sosmerin absolute, dhe mohimi i gjdo në gjashmerie me cilësit e kryesa. A shtë të qartë? Irhamu këlla. thënë, këto dy kuptime janë kuptime të të sbihut, ose të nzi. Dhe thënë që e, e, e pastrojmë Allahun nga çdo emër, do të them kuptimi është pastrim edhe mohim i çdo cilësie që nënkupton mangësi në përsosmërinë absolute ose gjithashtu mo mohim i dikujt që t'i ngjajë Allahut në diçka prej cilësive. Do të them këto të dyja janë pastrim. Kurse hamd, si thëm, është t'i përshkruen Allahut të gjitha cilësitë e përsosmërisë absolute thon të të lëvdohet Allah ose të shprehet lavdi me cilësitë e përsosmërisë që i ka përmend Allahu në Kur'an. Edhe ka thon Xhallal muvahhadu, do të thon, ë pra është i madhërisëm i veçuari, që është një, do thotë, Edhe Allahu veçohet edhe me tauhid ilmi, do të thon tauhidi, do thon tauhidi teorik, do thot, që pran lidhje me cilësit këtë që, qif, që folëm, të mëhën cilësit e zotërimit edhe gjitha cilësit e Allahut, dhe të praktik, ose në vejpër, që është të i adhurimit, do më thanë, që vetëm Allahu adhurohet dhe askush përveçti. E, pastaj ka thanë, wa nuthbitu akhbar as-sifat jami'aha wa nabra'u min ta'wili man kana yajhadu do të i pohojm të gjitha tekstet lajmet do të thon atë që na ka informuar Allahu subhanahu wa taala në Kur'an ose na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra të gjitha këto tekstet, gjitha këto lajmrime për pejgamber për Allahun subhanahu wa taala të gjitha i pohojm dhe distancohemi nga ai i cili i mohon dhe i strembron. Do të them, pohimi i teksteve të Kuranit dhe Sunetit që flasin për cilësitë e Allahut është me këtë rregull. Do të them, i pohojm ato që i ka pohuar Allahu për veten e Tij ose që i ka pohuar pejgamberi sallallahu alejhi vesellem për Allahun pa strembrim dhe pa mohim. Çka do thotë? shtrembrim. Uh, do thotë, uh, për para asaj ka thon jamiha, uh, do të thon nuthbitu akhbar as-sifati jamiha. Do të thon i pohojm tekstet që flasin për cilësitë e Allahut të gjitha. Ço uh, pse e ka përmend këtë të gjitha? Se ka një prej rregullave në temën e emrave të cilësive të Allahut, është se të flitet për një cilësi është njësoj si sikur të flitet për cilësi të tjera. Do të thonë njësoj pasi njerëz që kanë deviju pohojn disa cilësi dhe mohojn disa të tjera. Do të thonë si siç janë motezilet ka ka disa që kanë mohë, që kanë deviju totalisht, që i mohojn të gjitha emrat dhe cilësitë të Allahut dhe kjo është padyshim kufër. Mirë për pastaj ka disa që i pohojnë tri cilësi, disa që i pohojnë shtatë, disa 14 e kështu. Dhe më thënë, si, si thonë ata, ato që i pranon logika. Nëse e pranon logika, që Allahu ka një cilësi, dhe ajo cilësi nuk është e njash me cilësi e kryesave, atëherë logikisht duhet mi pranu gjitha cilësi, që se cila e Allahu nuk, nuk është e njash me cilësi e kryesave. Ata thonë, pa, do të thonë paramendoni ata e cilësinë e mëshirës. Allahu nuk ka mëshirë. Se kanë thënë mëshira është e, dobësi, do thotë, nën kupton dhe anim të zemrës ose si e definojnë. Edhe kjo, dhe nëse ja pohojmë mëshirën Allah, dhe më thënë se e kemi krasu me, ose e kemi pëngjasu me krijesat. Ne i themi, a i pohoni ju Allahut jetë, e, ata e pranojnë jetën, dhe më thënë se Allahut është i gjallë, ose diturin, do të thonë se Allahu është i gjithdijshëm. E pranojnë. A është dituria e Allahut njësoj si dituria e krijesave? Padyshim që jo. Atëherë edhe mëshira, edhe ardha, edhe lartësia, edhe qëndrimi mbi arsh, edhe gjitha të gjitha secilat e Allahut, do të thonë janë ashtu si për, si i përket madhrisë së Allahut, dhe nuk i ngjajnë cilësive të krijesave. Do të thonë prandaj kur thuhet pra të gjitha tekstet që flasin për cilësitë e Allahut, i pohojmë dhe distancohemi nga shtrembrimi ose mohimi. Dhe më thanë, shtrembrim ka, si shka thanë imam ibnul Qajim, rahim e hudha, ka thanë shtrembrim jashtë dy lojesh, shtrembrim i fjales, të hrifu laf edhe të hriful ma'na, dhe më thënë shtërëmbrim kuptimit. Kemi, dhe më thënë, tisa njerës që i kanë shtërëmbru fjallët, dhe më thëtë duke shtu në një shkronjë, ose duke hequr, ose duke ndrysu në një harake në kuran, dhe një vokal, se i thonë në gjënë tonë. Për shembul, fjallën istewa i kanë shtu një lamë, kanë thonë është istewla, ose kan, e kanë shtu, dhe më thënë, dhe një, dhe më thënë, e, e kanë ndryshu haraken. për shumë, ka thënë, Allahu e kellem Allahu Musa të klima, kanë thënë, u e kellem Allah Musa të klima, dhe thëtë jo, Allahu i ka folë Musajt, por Allahu ti ka folë Musaj, dhe më thënë, ashtu i bi, dhe thëtë kjo është të rembrimi fjales, dhe është kuptimit, është më shumë, dhe më thënë, Uh, duke u largu nga kuptimi real i fjales për cilin ka argumente nga Kurani dhe Suneti, dhe japin kuptim uh, tjetër fjales që mund të ketë edhe mund të mos e ket në gju, gjithashtu. Gjusisht, ka mundësi tjetë edhe ai kuptim hyn, dhe më thënë të kuptimet asë e fjale, ose nuk e ka hiqë në të kuptim, po jashtojnë. Por si do qoftë, ne, dëmë thënë, e hlësune vëllë gjemea, në basë të argumenteve të Kurani dhe Sunetit, pra i pohojmë të gjitha kuptimet e fjales që i ka gjuha, sepse Allah ka folë në gjuhe në ar arabet të qartë. Pra i pranojmë të gjitha kuptimet që i ka një fjalë. Nëse e, gjitha të kuptime nënkuptojnë për sosmeri dhe plotësi, ose absolutitetë. Në që fse ka dhe një kuptim që mund t'in vishet fjalëve të Allahut që nënkupton kupton mangësi, atëherë ai mohohet. Për gjitha kuptimet, duke u nis nga kuptimi i parë, Ar-Rahmanu 'ala al-Arshi stawa, do të thonë vjen euh, Allahu qëndron mbi Arsh, do të thonë kuptimi është Allahu taj, se Allahu qëndron mbi Arsh. Pastaj se mbizotron Arshin, gjithashtu nuk ka dyshim. Nëse me gjithë se fjala istewa nuk e ka atë kuptim, por e, dhe një fjallë tjetër, për shumull thonë hadithet ku thuhet vjen Allahu, ata thonë se kuptime është vjen urdri Allahut, më thonë duke shtu diçka që nuk e ka në atë kuptim. Themi pra ne e pohojmë kuptimin e dukshëm, se Allahu vjenë, Uh, pastaj gjithashtu ne nuk e mohojmë se vin vin urdhrat e Allahut e kështu çdo merat, por ose zbret Allahu në qiellin e tokës tek çdo merat. ë uh, pra të gjitha këto janë që nuk i moho nuk mohohet kuptimi i dukshëm. Distancohemi nga ai që i ndryshon ose i mohon, uh, si ka thënë këtu. Mohimi do të thonë është uh, që të mohohet plotësisht kuptimi siç bën uh, mufawidat. ë të cilët thonë, disa thonë nuk ka kuptim. Pra, emri Allahut, Ar-Rahman, është dhe të mejmër, kështu i përveqëm, nuk ka dhe një kuptim. Edhe cilësit nuk kanë kuptim. Ose, disa tjerë thonë, që kanë dhe një kuptim, po cili është taj kuptim, jalem Allahut. Nuk e dimne. Dhe më thonë, kjo është mohim i kuptimeve të asaj që ka zbrit Allahut. Dëmë me ka Allahut ka zbrit diçka për njerëzit, që njerëzit nuk e kuptojnë. Nuk nuk ka, domethënë ju ka sjell diçka që i ka urdhëruar ta ndjekin, por ata nuk e kuptojnë. Domethënë <tër> kjo është mbështje mangësisë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe e vërteta është se kuptimet janë të qarta, siç ka qa thënë vargun tjetër. Kuptimet janë të qarta dhe ato janë të vërteta, mirë po nuk e dim realitetin e mënyrës ose formës, me thonë. Pra në nuk e dim si është fytyra Allahut, ose si qëndronë Allahun bjarës, ose si zbret, ose si vjen, ose si fletë Allahu. Këtë nuk si. e dim si, por e dim që ka të thotë që Allahu fletë, ose qëndronë bjarës, ose gjitha silësit tjera. Pra ndaj ka thonë në fargun tjetër, felej se jutikul aqlu, kunhe sifatihi, fe sellim lima qale rrasulu Muhammedu, sallallahu anajme sellim. Dhe të mendja nuk ka mundësi të arrijë realitetin e cilësive të Allahot. Pra ndaj, dorëzoju asa që ka thënë i dërguari i Muhammedi, sallallahu aleyhi wa sallam. Shka do të thotë se mendja nuk mund të arrijë realitetin, të më thanë që nuk mund me mendje, pa marë sa është inteligent dikush, ose i zgjuar, ose i menqur, ose i devotshëm edhe sa ka arrit në grad në adhurimin e Allahut tek çdo rrad, nuk mund ta ta di saktësisht se si është Allahu. Do të nuk mundet ta di se si është një cilësi e Allahut, nuk mund të arrijë me mendje asnjëherë. La tu drikul absaru wa huwa yudriku al-absar. Do thonë nuk mund të arrijë shikimet ose kuptimi, nuk mund të arrijë uh, uh, wala ولا يحيطون بشيء من علمه do të thonë nuk e nuk përfshin njerëzit nuk e përfshin gjithë anët diturinë e Allahut ose diturinë për Allahun. Do thotë nuk ka mundësi njeriu ta di realitetin e mënyrës ose formës së cilësive të Allahut, por e di kuptimin e sakt atyre cilësive. Siç ka thënë Imam Malik, edhe kjo fjalë Imam Malikut është rregull e Ahlus Sunne wal Jamaa. Përdoret për secilën cilësi. Cilësi. Dëmë thënë, ka ord një njeri ka thënë, Ar-Rahmanu al-Arsh istawa. Kejfë istawa? Pra, i gjithë më sirëshmi që ndronë bëj Arsh. Si që ndronë? Edhe ka thënë imam Malik, Shal, dëmë thënë, ditur, e njohur, të ju. Qëndrimi ashtë i kuptuës, qëndrimi në bëj Arsh, El istiwa, dëmë thënë, istivaja, Ashtë e njohur, e ed edhim që ka dëmë thënë, Istawa al-Arsh. Kjo, dëmë thëtë, n Wel kejfu me është e pa Sepse nuk e kemi pa Allahun, as Allahun nuk në ka të regu si qëndron bjarës. Në ka të regu që qëndron bjarës. Edhe, wel imanu bihi wajib, më thënë besimi në ta është wajib, sepse ka argumentet sunta në librin e Allahut, dhe më thënë në shumajete, përmendet kjo, edhe në sunet, në hadithet sunta, që Allahu qëndron mbi arsh, prandaj është obligim të besohet se që Allahu qëndron mbi arsh. Kurse si qëndron, atë nuk ka mundësi ta di njeriu dhe të pyetet për këtë se si, domethënë është bidat. Pra kjo është ky është rregull për të gjitha cilësitë, çdo cilësi, nëse ju vjen dikush që do sjellë dyshime dhe ti mohoj cilësitë e Allahut, pra kjo është përgjigjja. Nëse vjen dikush edhe thot si vjen Allahu, dhe më thënë i themi, ardhja është e kuptueshme, e qartë. Si nuk është e ditur, edhe besimin e të është obligim, sepse është përmenë kuran dhe në sunet, kurse pyetja për të është bidat. Nëse thot dikush për zbritjen, si zbret Allahu, dëgjimin, shikimin, e zdo gjatë tjetër, dhe më thënë, ose dorën, ose fityrën, edhe kështu, e kështu me radhë, të më thonë vlen e njëjta përgjigje e Imam Malik rahimahullah. Prandaj ka thënë fesallim lima qala ar-rasul Muhammadu. Prandaj dorzoju ose nënshtroju asaj që e ka thënë i dërguari Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sepse ai është i dërguar nga Allahu. Allahu e ka dërguar subhanahu wa ta'ala. Dhe Allahu ja ka zbrit shpalljen që tjetë jetë udhëzim për njerëzit. Pra ka folë Allahu Pastaj ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shpallje me shpallje nga Allahu. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është njeriu më i aft për të shpreh kuptimet e sakta. Edhe nuk është e mundur që i dërgumi i Allahut sallallahu alaihi wasallam të thotë një fjalë që të jetë devijim për njerëzit, ajo fjalë. Edhe kjo është e çuditshme për këta që pretendojnë se kanë shumë logjik, edhe i pranojnë cilësit e Allahut me logjikë, ato që si ja pranojnë logjika atyre nuk i nuk i pranojnë në këtë më radh. Është të çuditshme ku është logjika atyre. Do të që thon se pra nëse ti si besimtar thuat që e ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu qëndron mbi arsh. Ose atë që ka thënë Allahu në Kur'an, thon bën e kufër. Dhe atëherësi është e logjikshme që i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam ta ketë thënë do të këtë thonë të ketë thonë të ketë thirrur për kufër ose do të thonë për secilën cilësi kështu thonë. Prandaj ne i dorëzohemi dhe i nënshtrohemi fjalëve të Allahut dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ai është i dërguar nga Allahu kurse e, e ka pasur obligim vetëm ta përcjell, ta kumtoj atë që e ka thënë Allahu dhe ne kemi obligim të dorëzohemi. Si ka, është transmetuar, do të thonë kjo në sahihun Buhariut e eh, një fjalë e Imam Zuhrit ka thënë min Allahi risale do të thonë shpallja dhe dërgesa është nga Allahu wa ala Rasulillahi, sallallahu alaihi wasallam al balagh kur sai dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka obligim kumtimin ose transmetimin e eh, mesazhit Allahut wa alaina taslim kur sai ne e kemi obligim të dërzohemi dhe të nënshtrohemi Këtë uh, fjale ka prunë në mën Bukhari të uh, shpegimi i ajetit, ja e juhar ja, rësulu, bellig ma unë zile i lej kemi rabbik. O i dërguar, <coughs> për cilë ose kumto atë që të zbritet nga zotë i jytë, wa illem të fal, fa ma bellag risalete. Nëse nuk e ban këta, dëmë thonë, nuk e, nuk e ke qënë vend mesajin e Allahot. Dëmë thonë, Allahot ka dërgu mesajin, të nga meri sallallahu a.s. me ka transmitu, kur thë ne, ne kemi obligim të dërzohemi. Dhe, pra ka thënë imam Shafi i, rahimehullah, ka thënë, besojnë Allahun dhe në atë që ka ardhë pre Allahut, të më thënë fjallë të Allahut, si pas asaj që ka dashtë të thotë Allahu, dhe besojnë në të dërguarin e Allahut, dhe besojnë në atë që ka ardhë prej të dërguarit Allahut, të më thënë hadithet që janë transmitu, ashtu si ka dashur ti thot i dërguari i Allahut. Do thotë është e çuditshme këta esharit për shemb dhe Maturidit. Dhe kë, i bie sipas fjalëve të tyre që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk e, ka qenë i aft ta thot atë që do ta thot. Do thënë ne themi atë që ka dashur ta thot e ka thënë edhe prandaj ne e besojmë ashtu sipas asaj që e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe gjithashtu edhe më e madhe është që Allahu subhanahu wa taala ashtu ka thënë në Kur'an prandaj ai që i dorzohet këtyre teksteve edhe i pranon plotësisht ai është i shpëtuari edhe i lumtur edhe që ka kor fitore kurse ai i cili nuk i dorzohet fjalëve të Allahut, nuk i nënshtrohet, domethënë, fjalëve të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por i merr ato tekstet e Kuranit dhe Sunetit dhe i lakon ashtu si përstatet e epsheve të ti, ose i refuzon kretësisht, Allah unë arrujt, dhe më pa dyshim se kjo është rruga e shkatrimit. E lusim Allah unë qëtë, për rrugën e shpëtimit dhe udhëzimit, dhe të në arruaj nga se cila rrugë e shkatrimit. Uh, Matutje yeah? fillon uh, autori të përmend disa emra të Allahut dhe cilësi një nga një. Atëherë uh, besoj që mjaftohemi me, me kaç. Inshallah në takimet tjera vazhdojmë me vargje të tjera. Kemi arritur ja deri te i 10 pra ku thot huwa samadul ali li ezami sifatihi wa kullu jami'il khalqi wa kullu jami' al-khalqi lillahi yasmudu do është as-samad do ta shpjegojmë çfarë do të thonë as-samad al-ali i larti dhe është me cilësi madhështore prandaj të gjitha krijesat pa përjashtim i drejtohen Allahut dhe mbështeten tek Allahu e këto që Allah dhëtë flasim në takimet e radhës. Wallahu a'lem. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا.